Poi dišao ki nakon se do kome Eltek shpinim, kom sim të vona fiskam, a mos sot deshta me po në sin tjetër. Ju shpreshni e kam edhe llogën e kanalit telefon. Deshta me këtë program pak më thirr të veta. A më vao pak hajdore. Kështu që shtoj kom dëgjuesit e telefonit. Kështu që po shkoj në tash më thirr. Po ne që sim të bëj video shumë shpesh, ama s'po mund me këtë kompjuter. Fuck it. Okej, po shkoj në thirr. Jeni ne po. Më shoj sonë. Ej. Alo. Alo. Qa po bën? Jo. A po më... Vigjet? Vigjet, gut. Hello, a dhe në Shqip? Pa, u. A ne, pa, na i sen? Qa e të bo? Jem të bo... Jem të nejt. Pra e Romi. O, pra e rëty, pra e Romi. A po anë i baklova? Të bo, ne, hangra. Anë, anë, ju pa shbo mirë. Pëndet, dhe ty. Pëndet. A po luni Fortnite, jo? Ku, në Fortnite-a? Po, po. Pse? A vëdhën me lutë bashkë me mua? Po. A, kaldojmë atë e emnin të qeve në ty atë. Po, unë janë në shku. Ose, që më shku? Të? Doktor Ilon. A, okej. Doktor Ilon. A, e më të moja me të zbuglja. Doktor? Po, me që të? Po? Tanje, Elena Psir, dëjnë e mova, a e ke shkrujt? Po, po. Apsir, që Elona Apsir, tanje i rët mova. Tanje i? E kumë shkru... Që minuta më shkru? E shkrujt am flet. A, fuck it. A e ke shkrujt, po që pa shkrujt? Okej, tjetër kanë të shajde. Telefon që shtëta që është me këtë i sodi se ka shtu e mush, a që shtu pëllja. Alo. Alo. Ku je ve? Qe, për hajë Bajrami. Për hajë e vë ty. Fajmë derit, a hongre baklov? Jo, ka qe, ku shat. Jo veç veta, hongra, songra. Se ti pua? Ja, në ja, asë në sumë hongrë, herët është. E ka vajt jetë? Po shi jetë. Pse po shi jetë, pse apo më shë që s'po baklova? Po të pëtë shë? Ka, ka, jo më t'i... Në konë s'ma t'i shë bosh t'i jetë. E ka vajt jetë? E ti jesë ti. Unë e ajë Krishtinës. Qa kona i sen pej? Kona i një shumë. Kësë sen heq. A u luna e kje emina? Jo, ku më rije. Aha, unë kështë e sel vetë. Më faj që po të veti, po sa jeti ki? Në zetë, e ti? Una, so po thuhajt. Si mba zonit. Në së të kotëre. Jo. Ma pak. Sa, ma pak ka ma shumë. Niste një. A në i këzofsh. Pa e mderit edhe të i këzofsh. A ki Instagram? Po. Kej që shë ki? A ma pa, pa rena. Pa rena. A ja, pa, pa rena. Ja, që shë... Ajse është... Me rena të kalëzoj. Me rena të kalëzoj e lunit, ja? Bele i kom një milion followersa. Po. Po. Ani mirë shumë.
Hajde, Tamam, shrijim, görüşürüz. ha. Poç. Hoşçakal. Kalemir. shit. Po e qëfar njëse një vjetë, unë e djemi kom 18. Okej, okay, zdojta me vërdu shumë, asë në me zgodi dhe unë shumë. E 5, ke. Okay. Pa një që me mojë telefonin shtë, po së pa di qysh. O, prajer bajromi. Prajer bajromi. A unë gre baklovic. Manolit qen, bir qeni. Shkolla së njëti, dë. Spo di djenë shumë moj telefonin. Ej, hey, yo, what's up, unë i katel. Prajer bajromi, o, unë i katel. Unë e unën. Okej. Okay. E fundit që kërë jam. Së këtë ishë me lonë të ibe. Të lotë që të hajtë, fuck it. Hajde bon, qëllë! Okej, së veqelë. Që kjo? Hajde shola veqelë në e femën. Macedoni. Što s podima mojte? Jo, dje mu sërëni me bo follow në Instagram e kom Eltrix Ship Gaming. Dhe më në mo qële? Që më mërë ditë për jashtë. Urime dje me dhe ju e bajromi nuk e di, ajo u thash ma eret. Okej, okay, e nëllit jenë, pro gjenë që ke videoja, ju më sërëni me po like, share, subscribe, edhe më sërëni me po follow në Instagram, kështë që djenë që ke videoja, deri atëherë, peace out.